Apartamenti i një prej shkrimtarëve më interesant të letërsisë shqipe, Petro Marko, tashmë i është nështruar kurimet për të kthyer në shtëpi muze. Aty ruhet historia tragjike e artit nën diktaturë. Në këtë vit të shpallur si viti Petro Marko, figura e shkrimtarit ka qenë e pranishme në aktivitete, konferenca, shkrime, botime e të tjerë. Në sallonin e librit në Torino, Petro Marko kujtua përmes një aktiviteti të veçantë, i cili zgjoi vëmendjen edhe të medias italiane. Botimi i qytetit të fundit në italisht u mbështet nga qendra kombëtare e librit dhe leximit, ndërkohë që të tjera libra nga ky autor janë në një proces përkthimi. Letërsia e Petro Markos është një letërsi në cila ende nuk është ridimensionuar në kohë për atë universalen që ajo mbart. Botimi i qytetit të fundit në gjuhën italiane në mbështetjen e qendrës kombëtare të librit dhe leximit ka rikthyer vëmendjen pikërisht tek vlerat e këtij autori të rëndësishëm shqiptar pikërisht në vendin Shqip. Për herë të parë një konferencë shkencore ridimensionoi rolin e Petro Markos në letërsinë shqipe. Përmes kumtesave të studiuesve si Bashkim Kyçuku, Floresha Dado, Behar Gjoka e të tjerë. Ndërsa rrëfimet e tij kanë ardhur përmes interpretimeve të aktorëve Yll Kamujo, Ndriçim Xhepa, Raimonda Bulgu. Mendoj që kjo lloj letërsie e cila ka në fokus sidomos luftra të ndryshme që ka jetuar njerëzimi, është një letërsi e kohës, është një letërsi e cila gjithmonë më tepër edhe për shkak të ngjarjeve të fundit, siç është lufta në Ukrainë apo konflikti i ri në Palestinë, është në vëmendjen e lexuesve. Ky vit simbolik na ka sjellë më pranë Petro Markon e ka motivuar studiuesit e lexuesit për të endur në të tjera dimensione të personalitetit të tij.